Përshëndetje, klasa e 7, tema mësimore, pesticide dhe bioakumulimi. Cila është situata e të nxënit? A janë të nevojshme pesticidet? Pesticidet janë lëndë kimike që vrasin kafshë të dëmshme, si që janë ligavecët, insektet ose mint. Disa pesticide nuk zbërthejnë kimikisht dhe në përmjet rjetave ushqimore, ato futen në trupin e njeriut. Rezultatet e të nxënit të kompetencave të fushës si pas temës mësimore. Tjeni taft të përshkroni në mënyrë të thjesht çfarë janë pesticidet, të shpjegoni se si ndikojnë pesticidet në zinxhirët ushqimor. Fjalët kyçe: pesticid, bioakumulim, luftë biologjike, ushqime bio. Parashikimi. A dini juve se si fermerët i luftojnë parazitët në prodhimet e tyre? Atëherë më poshtë unë dua përgjigje prej jush. Atëre, përsëri, për të nxitur imagjinatën tuaj, ju drejtojmë me pyetjen: si mund të luftojmë ne midhe, faktikisht si luftojmë ne ata në shtëpitë tona, pra nëpërmjet përdorimit të maceve? Atëre, rikujtojmë që kjo është një luftë biologjike, pra e gjalla lufton të gjallën. Shohim në foton e më poshtme. Pesticidet, thamë, edhe më lartë janë lëndë kimike të cilat nuk zbërthehen ose dekompozohen, pra një pjesë e madhe e tyre kalon në përmjet zinxhirëve ushqimor deri në trupin e njeriut. Shikojmë këtu pesticidet si ndikojnë në rjetat ushqimore. Shikojmë këtu një zinxhir ushqimor i cili e çon helmin ose pesticidin e tij deri tek peshku, të cilin ne e konsumojmë. Atëherë, fermerët përdorin pesticidet për të mbrojtur prodhimet e tyre nga dëmtuesit e ndryshëm. Shikoni disa fermer duke spërkatur në fushat. Që janë pesticidet? Pesticidet janë substanca kimike që përdoren, thamë edhe më lartë, për të luftuar barra të këqia, insektet apo kafshët që konsiderojnë të dëmshme në bujqësi. Përdorimi tyre filloi pas luftës së dytë botërore. Sot ne kemi një listë të gjatë me to, por dhe punohet njëkohësisht shumë për t'i zvendësuar ato me mënyra dhe rrugë biologjike. Ekspozimi ndaj pesticideve mund të shkaktojë probleme të ndryshme shëndetësore dhe në mjedisin ku ato përdoren. Mos harojmë që të gjithë jemi të ekspozuar në mënyrë indirekte ndaj pesticideve dhe kimikateve bujqësore nëpërmjet ushqimit, ujit, kopshtarisë. Ushqimi është burimi kryesor i akumulimit të pesticideve. Fakte tregojnë që dëmi më i madh shkaktohet tek moshat e reja dhe tek fëmijët, sepse ata kanë një metabolizëm më të shpejt dhe kanë një sasi më të madhe në krahasim me peshën e tyre trupore. Kur janë zbuluar për herë të parë? Për herë të parë ato i ka zbuluar Gjermani Leiberg në vitin 1800. Vetëm në 1939, zvicerani Müller ka zbuluar substancën e njohur me emrin DDT, e cila është një insekticid i fuqishëm. Ky u përdor në fillim nga ushtria amerikane për të kontrolluar malarien dhe tifon, dhe më vonë u përhap edhe në të mbjellat e fermerve. Sot, ky ndaloi tretësisht, pasi është i padegradueshëm, pra nuk tretet, mbetet në tokë dhe në trup dhe nuk shpërbëhet. DDT-ja nuk shpërpehet ose nuk spërthehet dhe është gjetur në rjetat ushqimore të mbar botës, madje deri në Antarktidë, pra në pinguinët e Antarktidës. Cilat janë disa nga sëmundjet që shkaktohen nga pesticidet? Thamë që pesticidet shkaktohen sëmundje të ndryshme, si kancerin, leucemin, Parkinsonin, Alzheimerin, probleme me sistemin imunitar, endokrin dhe nervor. Mos harojmë që të gjithë jemi të ekspozuar në mënyrë indirekte ndaj pesticideve dhe kimikateve. Edhe njëherë përsëris, ushqimi është burimi kryesor i akumulimit të pesticideve. Dëmtim të madh pëson gjithashtu edhe fermerët të cilët janë në kontakt të përditshëm me to, sidomos fermerët që mbjellin në sera.
toka uji dhe avujt e ajrit janë të ngopura me këto lëndë kimike nga përdorimi tek të mbjellat. Nga analizat e bëra dhe në studime të ndryshme, është vërtetuar se në urinën e fëmijëve që rriten pranë fermave ka sasi më të madhe pesticidesh krahasuar me fëmijët që jetojnë në zonat urbane. Shohim në mënyrë skematike tani disa nga ndikimet e pesticideve në shëndetin e njeriut. Pra, shkaktojnë kancer në tru, defekte të embrioni, defekte në lindje, sëmundje të rënda të mëlçisë, sëmundje në Parkinsonit, çrregullime të përqendrimit tek fëmijët, çrregullim hormonal dhe infertilitet. Po te frutat dhe te perimet, a gjenden pesticidet? Frutat dhe perimet janë ushqime të domosdoshme për njeriu, për shkak se ato kanë veti themelore ushqyese. Por mos të harrojmë që ato marrin edhe një sasi të konsiderueshme të pesticideve gjatë procesit të kultivimit. Prandaj ne të gjithë duhet të dimë që t'i pastrojmë, patjetër jo vetëm t'i pastrojmë, por t'i pastrojmë mirë ato për të eliminuar gjurmët e pesticideve dhe bakterive që mund të dëmtojnë shëndetin tonë. Ushqimet e pesticidet, vendikimi tyre në shëndetin tonë. Që ne të jetojmë shëndetshëm, është e rëndësishme të konsumojmë ushqimet bio. Që një ushqim të quhet bio, duhet të plotësoj një listë të gjatë kriteresh dhe rregullash. Disa nga këto kritere janë: përdorimi farave natyrale pa ndërhyrje gjenetike, mbjellja në një tokë të pastër larg tokave ku përdoren kimikate, ushqim vetëm me ple organik dhe mbrojtja e tyre me preparate vetëm organike. Atëherë, nëse kjo do të ishte e mundur dhe nëse ne do të kishim një marrëdhënie të sinqertë në këtë rast midis shitësit dhe blerësit, atëherë do të fitonim një rritje të shëndetshme. Hapat e para. Për të ulur ndikimin e pesticideve, patjetër që ne duhet kemi parasysh të blejmë të gjithë ne produktet e vendit, pra produktet e stinës. Siç e përmenda edhe më lart, duke krijuar një marrëdhënie tashmë të sinqertë me fermerin, i cili del për të shitur ato, do arrini ta kuptoni sinqeritetin e tij, duke patur parasysh që produktet që përthithin më shumë pesticide, pra janë mollët, rrushi, luleshtryllet, pjeshkët, qershit, spinaqi, mashurkat, kungujt, kastravecat, domatet. Çfarë duhet të bëjnë nëna tona ose në përgjithësi anëvisat në familje? Një anëvis e mirë duhet i laj frutat dhe perimet mirë me ujë të boshëm, të rrjedhshëm, mundësisht me udhull dhe me sodë. Të heqi lëkurën, zakonisht lëkura është e kontaminuar. Shikoj në foton e më poshtme. Pra, një anëvis duke larë frutat dhe perimet. Si pohet larja e tyre ose pastrimi nga pesticidet? Vendosini në ujë të rrjedhshëm. Kjo ka një efekt gërryes i cili mund të eliminojë një pjesë të madhe të substancave toksike. Pastrimi me fuqë dhëmbësh, pra në të njëjtë mënyrë ashtu si kundrën e lajmë dhëmbët, mund të eliminojë mbetjet dhe papastërtit. Heqja e lëkurës, edhe pse në pjesën më të madhe e dim tashme që lëkura përmban shumë vlera ushqyese, atëherë na jemi të detyruar që ta heqim lëkurën, sepse ajo është pjesa më e prekur nga pesticidet. Larja përpara se ti konsumojmë, ashtu siç e tham edhe më lart, patjetër që ato jo vetëm duhet të lajmë, por duhet të lahen mirë. Kalojmë te bioakumulimi. Çfarë është bioakumulimi dhe me çfarë ka të bëjë ai? Bioakumulimi ka të bëjë me raportin ndërmjet, përqëndrimit të një përbërje kimike në organizëm dhe përqëndrimit të saj në mjedis. Përbërja akumulohet sa herë që futet në organizëm dhe depozitohet më shpejt se sa transformohet në përbërje të tjera. Kur përbërja kalon përgjatë zinxhirit ushqimor, atëherë ajo bëhet gjithnjë dhe më e përqendruar duke sjell pasoja toksike në organizëm. Disa ndotës të qëndrushëm që bioakumulohen janë metalet e rënda si mërkuri dhe plumbi. Pra, bioakumulimi është një rritje në përqendrime një ndotësi nga mjedisi në organizmin e parë në një zinxhir ushqimor.
Për të kuptuar procesin dinamik të bioakumulimit, është tepër e rëndësishme që ta dim, ta kuptojmë dhe të marrim masa për mbrojtjen e njerëzve dhe organizmave të tjerë nga ekspozimi ndaj kimikateve të rrezikshme. Faleminderit, klasa e 7, mos harroni detyrë shtëpie në faqen 75, ushtrimin 2, gjithashtu do të gjeni dhe informacione shtesë në lidhje me pesticidet. Faleminderit.